Por doja t'i referohesha një raportimi që ka bërë kreu i KLSH-s, zoti Shehu, në Komisionin e Ekonomisë, i cili ka informuar para disa javësh, pra para përfundimit, disa ditë para përfundimit të sesionit të kaluar, në lidhje me një situatë alarmante për një sasi të konsiderueshme akulloresh me përmbajtje kancerogjene. Në komision, deputetët e majorancës bën fajtor atë person i cili kishte inspektuar dhe kishte hetuar dhe kishte informuar institucionet përkatëse për të marë masat e duhura. Rezulton që pavarësisht kallëzimit nga ana e KLSH-s në prokurorinë e Tiranës, prokuroria e Tiranës, sikur mos kishin fëmijë vet, sepse ata që dëmtohen më shumë nga kjo mas kaq e madhe, 13.2 ton të konsumuara akulloresh, e pushuan çështjen. Kreu i KLSH-s përsëri e ngriti, sepse është çështje alarmante. Gjithsecili prej nesh, gjën e parë duhet që të mendojmë për fëmijët tan. Në ndërkohë, nga informacioni që ne kemi, ka edhe produkte të tjera aktualisht, produkte mishi apo produkte të tjera përsëri me substanca të dëmshme për shëndetin e qytetarëve. A keni ju, zonja ministre, një qëndrim në lidhje me këtë çështje? Pra, përdorimin, konsumimin e produkteve për fëmijë, por jo vetëm, me të dëmshme apo shumë të tjera të skaduara në tregun ushqimor. E kam njëherë personalisht, a keni ju një qëndrim, dhe pastaj si institucion, a keni ndërmarr juve, a keni ju rol dhe a keni ndërmarr juve ndonjë hap në lidhje me këtë situatë alarmante? Faleminderit. Gjithbashk, ne si qeveri dhe juve si kuvend të marrim masa ligjore me qëllim që plaga inspektimeve të mos përsëritet, dhe qëllimi kryesor i kësaj nuk është vetëm pesha që biznesi ka ndaj inspektimit, por është mirëqenia e qytetarëve. Zonja Vogshi përmendi rastin e akulloreve, por mund përmenden raste të tjera, sidomos në çështje të sigurisë ushqimore që prekin fëmijët tanë, që na prekin ne, që prekin shëndetin tonë sot dhe në të ardhmen. Është e rëndësishme që ne të përqendrohemi të kemi një forcim të sistemit të inspektimeve, duke marrë masa që bizneset të kenë transparencë dhe informacionin e duhur për të përmbushur detyrimet ligjore që kanë në bazë të atyre që ne kemi në dorë, në bazë të akteve regulative dhe më pas se si këto mund të bëhen sa më funksionale që ketë mundur.